Leoris dhe Leoni Seydiu kohën e lirë e kalojnë me shoqëruesit e tyre më të mirë qend. Dy vëllezrit nga papazi i Ferizajt kanë 3 qend të cilët shprehin dashuri të pakusht për ta. Megjithatë, shkollën nuk e lën asnjëherë anash. Këthejnë për shkollë, i bojnë njërë të tyra, tani dojnë në lyra, së përsham në të, me vlojnë, ku, kur nuk e nga shumë i bojnë, dojnë në qenë, që është të lujnë me ta, i qisë në bokë për një ushqy. One, ku të vipi shkollë, sa bokë, me më vitë të treve i qiti bokë. Qenëve të tyre i kanë lënë edhe emra për gdhelës. Shumë i dujtë. Të trave ja kanë lënë emrin Arush, se janë të fërtë. Të dhoni du sekundisht që shtë rauqën, belgat, glyshat. Na, i na paskon në njëherë në majhë, edhe nëse kina ditë që ka me dollë libri, edhe na kina shlu, a i libri shkon të tu, a i shpas më shift tani kë Arusha, rëndi, zvetë, s'koqen. Leonisi pëlqen racat që mban pasi i cilëson si të shpejtë. Kë i ka 5 vjetë. Aj qaj që, që është që i ka 2 veshte, kuq i ka 9 vjetë. Edhe aj tjetëri që i vëglin janë me këto bashkë. Të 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 kam ka 5 vjetë. Mu për që i në qasë më shanë s'ku që kja rëtë, se janë shumë të shpejtë. E të sërsham i kena shlu në malë, e të së gëzunë, se këta të mund. Edhe i kena shlu kanë gollë shpejtë, na vinë për masë. One me qenë kam qef me nejtën, edhe në qëllë kam qef me nejtë. Tani këtë vi këtën në shtëpi, e ho bëk, tani i kryjtë të tira të ledzej, tani vi i zgjizi qenë të ka njerë. Tani i qëj, ka njerë mi gjenë mi qënë në malë, i lenë, tani vina petë i zgjizën. E kur janë larë këtyre, i merë mali për ta. Marë shumë mali, tani këtë vi pidojve këta, vish gëzënë, që në kam, më lenë, lunë. Të dojtë ku shkaj, e dyrën kur bimë e firë, u shkëmej në gjithë të këta, se janë dhe djemë, që e ngukë, që i shumë qenë. Edhe këta lejnë, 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 të njëmë shkëllmena që edhe pi ngutë që në pi gjurë në naj gurit mamë, ose pi halën dhe i naj komë, naj kryo, naj senë. Se këto e kam mësuen edhe me tëpë me lujtë. Kër u koni vëgëll, kë vishë e ja kësha rrypin, a vishë e kalëzisha tëpin, kë ngoj kë me kopë tëpin. Ndonë se të vegjël, por të dy ka një ëndër për të ardhmen. 7-vjeçari ka dëshirë të vazhdoj profesionin e gjagjajt, ndërsa vëllai i tij dëshiron të bëhet veterinar. Unë kam qëtë më posi kërmi gjemë, me qenë që shukë. Edhe punën mobilin dërreqë, ka këmbi, ka dy. Unë kam qëtë më bëhë veterinar, i qenë, veterinar. Që përsa e din janë të shmutë, se e ka nëjë sen, që përsa mi shëndush.